Më më bërëma të ndërruar të shikues, mirë se edhe dhe misionit këmë vështrim këtu në televizion e Adrianet. Unë sot jam me kuretarën e partisit të e legalitetit, Zotin Suleman Gjana. Udhe Gjana, mirë se edhe dhe misionit këmë vështrim. Mirë se si u gjenë, më bërëma. Udhe Gjana, dhe njësim pikrish me takimin e sotëm që kanë zhvilluar partit e vogla. Që farë konkludua nga kjo takim? Kjo takim ishte në vazhën e disa takimeve që partit ashtu qujtura të vogla kanë zhvilluar që prej fund vitit kaluar për të dakorcuar në disa aspekte që lidhen me reformën zgjedhore. Para disa javësh, kemi nënshkruar nëshkruar gjithë bashkërisht, 25 subjekte, kanë nënshkruar nëshkruar një, një dokument me që i drejtohët institucioneve më të lartë të vendit, me njësër kërkesash parimesh, në fakt njën disa propozime që bazohen në parime dhe në vlera, në parime dhe vlerat e demokracisë, Por, ky dokument është një minimum i përbashkët, për të cilin ke, jemi dhe akorsuar gjithë së bashkët, do të dhe, e, kacisht, të 25 subjektet në dryshme. Për për për, për dhe, përkatsisht në propozimet që ne hedhim përsa i përket reformës djedhore, për deri sa edhe Parlamenti Shqiptar ka ngrejt një komision të posaqën për reformën e, e kodis djedhore, ne bëjmë disa propozime përkatsisht për, për e, regullimin e padrejtësive që ky sistem u shkakton uh, zgjedhësve shqiptarë uh, dhe partive naturisht për rjedhoj, pravë një korektim këmptarë, të integrohet me sistemi në aktualitë. Pra këtë pra që është aktuali, në takim në sotëm po, që patët në mësë. kemi ri i theksu naturisht që është të ato pika që e, kemi e, diskutuar dhe për cilat kemi, kemi rëndakorë dhe i kemi drejtuar institucioneve të lartë atë venit, si dhe partnerve të andër këmptarë, që është bashkimi e vërpjanë dhe trojka. Por... Për te i aspektit të partë të korektimit komptar, në për neve është thelpsore dhe e rëndësishme gjithashtu në përfshirja e teknologjisë dhe zbatimi i neneve të kodit aktual që parashikon përfshirjen e teknologjisë, që me votim elektronik ose minimalisht me një numrim elektronik të votës, që të mos kemi një bateri ose një ushtri numërusisht të cilët binë pre natërisht edhe të presioneve, mund binë pre edhe të preferencave të ty partijake, ose edhe të një korupcioni të mund shumë zdjedhore, të cili është vënred në të gjitha fushatat, pra <coughs> përfshirja e teknologjisë është një kusht uh, i detyrushëm për uh, respektimin e standardeve të, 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 të garantimit të ndeshmëris uh, procesit të uh, numrimit naturisht kemi kërkuar gjithashtu edhe depolitizimin e institucionit të, të komisionit të qëndro të sdjedheve dhe, dhe të depolitizimit ose departizimit të, të komisionerve. Nuk kuptojmë se për qëfa asyje duhet që komisionerët të jenë të përcaktuar nga forësat të ndryshme politike, dy të mazharantës, dy të opozitës, dy kështu. Ashtë një nonsens për derisa Komisioni Qëndrojë Zdjedhve dhe komisionerë duhet të jenë apartiak, nuk duhet të i përkasi një, një force politike që të mund të jenë neutrali dhe përbalë rezultateve që zdjedhin, që vendosin zdjedhës i qipta. Në, në pikat, në atë minimumin e përbashkët për cilin kemi jemi dakorcu, sigurisht që përfshinit edhe mediatizimi, një... një aksesi barabart i subjekteve në medjat gjatë fushatave elektorale, por edhe financimi i dhe përshirja si, dhe... Si ishte pjesmarje e, e sot e nësist... në partive politike? Uh, sot për thujnë se të gjithë aktorët, po, po, po aktorët ishin po, për thujnë se të gjithë aktorët ishin prezent. Por, për te rekonfirmimit të, të këty në pikave të minimumit të përbashkët dërmet subjekteve të ndryshme, në nënshkruset të kësaj deklaratët, të këti dokumentit, të këtyre propozime, dhe naturisht sot kemi vendos edhe një, një agent të veprim të tonë dhe për sa disa në të, të këty në kërkesave tona janë edhe deputet në parlamentin shqiptar ne sot kemi ngarkuar që të, të bëjnë një interpellans në parlament lidhur me kërkesat tona dhe propozimet tona për atë shkosa... E morën për sigur në të tjilë? Po, për atë shkosa nuk kemi marë përgjigjë nga komisioni i posaqën parlamentarë, që për disa jave shka marë e, në dorëzim kërkesën tonë, dhe sot kemi ngarkuar e, deputetet në nëshkrus të kësaj deklaratet të këtyre propozimeve që të bëjnë një interpellens, një interpellens në parlament lidur me këto kërkesa. Për ne janë shumë e nëtësime, për te aspektit të të um, kësaj tryeze, të partive të ashtu të vogla, sepse për, për hesë vërtet, të vërtetës du të pranojmë se në subjektet në nëshkruse të këtyre propozimeve, mbi më shumë se një të tretën e elektoratit qytar, sa për djeni në zgjedhjet e fundit parlamentare e ditë këto subjekte, pra 25 subjekte, përfajsojshin më shumë se 350.000 votus, ndërsa vitin e kaluar, shumatorja e votave të 25 subjekteve të kësaj të rrezë përfërson 580.000 vota. Në raport me 1.600.000 votu, si bje më shumë se një treta. Dhe ne në korektimin komtar që ne kemi uh, propozuar, sigurisht që du, mendojmë se duhet të meret për asysh, sepse nuk mund të pranojmë që vullneti i qytetarve të deformohet. Gjitha ta qytetarë që votojnë për një parti që nuk kryeson një koalicion, duhet të respektohet një vëndet. Nuk duhet detyrimisht të përfitojnë kërësusit e një koalicioni nga vota që marrin partit të tjera për pjesmarse në një koalicion të donë, se pjesmarse në koalicion, por nuk ashtë e drejt, ka shi qytetarve, për, për kundrejt vlerave të demokracisë uh, që të deformohet të vëndet. Gjana, ju përdi kështë kene zhvilluar e një takim me Zotin Basha për disa ditësh, uh, që u diskutua të përvesha saj që ka transmituar media? Sh, në raport me, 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 me këtë të mledhin e sot me të partive jo parlamentare, ose të partive të ashtuqyturat të vogla, sepse për dhe bëjnë pjesë disa parti parlamentare, nuk mund të aqymë këtë rrëjes për të partive jo parlamentare, është partive të ashtuqyturat të vogla. Që përfajson në fakt, më shumë vota se ata parti të cilat konsiderojnë si të mla. Me djetë ata. Ideja është që uh, në, në, në bas të këtyne marveshjeve që ne kemi arritur në raport me uh, reformën zgjedhore, këto e një i përbashkët, që do të thotë se jo detyrimisht pengon aksionin dhe agenden politike dhe partijakët të se cilit prej uh, subjekteve përbërës të, të kësaj tryeze. Ne përshimën, si partij e levizje e legalitetit, kemi edhe vizion tjetër dhe një, disa pika shtes të cilat ne përbërës Shqipërisë vërtetë do të pranojmë se si i kemi paraqitë edhe në mënyrë ë uh, uh, të drejtë për drejtë edhe pranë në OSEBES dhe partnerëve të ndërkomtarë, por edhe pranë institucionëve të vendit, por sigurisht edhe uh, tek uh, partnerve të ndërkomtarë politikë, si që është partia demokratikë, edhe pranda e eh, hodha këtë ide se për të lidhë me përgjigjën të ujë, me përgjigjën të ujë dhe përgjigjën të ujë përgjigjën të ujë. Pra, në minimumin e përbashkët i, i, i shpjegum që korektimi këmtar është e rëndësishëm, depolitizimi uh, i, i institucioneve, sigurisht i, i komisionerve, uh, përfshira e teknologjisë, numërimi elektronik minimalisht, por, uh, ose votimi elektronik në mënyrë uh, që do t'ishtë në thënë të tërëja ma, ma, ma e përsosur, një sistem ma e përsosur, si që kanë shumë vendet tjera, edhe si që në shpërcaktuar edhe në kodë uh, për te kësaj në përshemë me ndojmë se sistemi ma i përshtachëm do t'ishte një proporcional në rang komtarë, me listat hapura ma dje, me lista të hapura, pa prak do të ishte ideal, ja? por një, një proporcional në rënë komptarë, sëpse kjo sistemi proporcional e trajonal nuk i përshtatet kushteve reale të vendit tonë dhe ashtë një modeli huazum nga disa vende me cilës kemi asë një lidhje dhe më dhe asë dhe më dhe në, në, në përbërën sociale, në strukturën sociale, asë dhe të të në në në, në përbërën etnike e tjera në jemi një, një popull dhe më dhe nuk nuk kemi problemi që mund të kënë pas vendet tjera të cilat të cilat kanë saju këtë sistem, nështë që s'kemi pas këtë arsye për të vendos, për, përveç që arsyje në vetë me që unë mendojë kanë pas ata të cilat të cilat kanë saju këtë sistem, që cili që të objektivi për të këju një bipolarizim i jetës politike në Shqipëri dhe për të monopolizu institucionet e venit, politiken dhe si përjedhojë dhe jetën ekonomikët venit. Medjet ata, ne unë mendoj se dhe partijet e lëvizje e legaliteti, me ndonë se sistemi ma i përshtashëm do t'ishtë një proporcional uh, komtar, uh, pa prak dhe me listat hapura. Pse me listat hapura? Sepse me ndojmë se duhet një konkurencë nërmet ideve, individve, dhe në fund të fundi duhet tjetë qytetari a i që vendosit kush do t'a përfajsojnë në parlament. Jo kretari partisi që është sot rasti ku dy ose tre veta vendosin për 95% të deputetve të parlamentit, sepse listat janë byllura dhe kush e ka ma mirë, ose kush banë nga bingë ma shumë, ose kush ka një, një akses matë matë, në fakt, ideja listëve të hapër është, është artikuluar dhe nga kërë parlamentari meta, dhe dhe Këta, unë un, un, nuk e di se kure ka artikuluar uh, Zoti Meta, por për hisë vërtes duhet pranojmë se ne që prej uh, reformës së fundit të kodis djedhorë, ma dje edhe që kur u sajuk i në fund viti 2008-2009, ne kemi propozuar listat e hapura. Uh, ke, sepse është një parim në demokraci që uh, duhet të konkurojnë idet, duhet të konkurojnë konkuroj individet, duhet të konkurojnë projektet. Një, një parim bazë dhe qytetari është ai që vendosë nuk është kërëtari partis ai që duhet këtë të drejten të vendosë dhe kush është në parlament. Dhe unë mendoj se uh, kjo do t'ishtë një stimul i ri për demokracinë në vendin tonë, për demokracinë përfajsuse në vendin tonë, dhe jo për demokracinë e ashtu qujtur si që është sa ju dherim sot këj sistem i cili dhe thot ka përjedhoj uh, detyron edhe uh, parlamentit të miratojë ligje për dekriminalizim të vetë parlamentit. Kjo do të është një nj, nj nonsens, një gjënë që nuk mund të konceptohet. Ma dje edhe dje isha në një bised me një uh, ambasador uh, hujnë në Tiranë edhe po diskutonim për këtë lishin e dekriminalizimit, për shfarë syve, duhe i vendos një lishtë të dekriminalizimit, pikrish se përse e kështë kriminalizu, po si e kriminalizu në përmjetë të sistemi, pra për të pengu për te i filtrave, që duhet të vendosën dhe të do të, të, të vendosën për mos lejuar gjithë, të për mos lejuar kandidimin e personave të inkriminuar, për te i këty në filtrave, duhet që i parimi i demokracisë të vlerësohet dhe të respektohet, ku qytetare duhet tjenë ata të cilët vendosin, jo kërëtari partijës. Ne, për shumë, dhe i apim një rëndësi të madhe kësaj qeshtje, dhe besoj se edhe cilësia institucioneve tona do të rritet në rrasë se qytetari mund të vendose. Pak rëndësi ka në rrasë se qytetari, se të gjithë nuk mund të jenë intelektualës, si që pretendohet, ose specialistë një fushë. Në rrasë se kemi njërës të zakonëshëm, njërës të punëtorët, një, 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 një marë shemullin shpesherët një kasapit në një vend të Evropës, ka qenë kasab dhe u bënë kërë sepse e donin populli. Edhe kishte akserin në të këtë demokraci përfajsuse me votat të drejtë për zdrejtë, a merte ma shumë përkraje në elektorat. Pra nuk ashtë të thonë që detirimisht duhet, naturisht në këtë rast funksionën ndryshë, sepse administrata nuk le sa e që ndryshon uh, pushtetjo se qeveria. Por ideja është që duhet jetë qytetarja që vendosë për personat dhe për projektet që i paracitën ati dhe jo për në bas të mashtrimeve që i bajnë her pas here dhe të listave të mbyllura, kur në fund shifët se kush jenë në parlament dhe pas ta i lodhën gjithë këta afera që i shkaktojnë kështojnë dame të mëdha vendit tonë, i majhët Shqipëris, politikës, ekonomisë e përjedhoj edhe të gjitha aspekteve të jetës e qytetarve. Të Lidhur me takimin me partinë demokratie, me partin Zotin Basha, ditën e, e hanë, u zhvillu të rjeza e dytë e partive, të koalicionit të gjatë. Naturisht, kjoj koalicion akoma nuk ashtë formatu, por në mledhen e parë që zhvillu mujnë e kaluar, në fakt me 29 shkurt, nëse, po, me 29 shkurt të zhvillu mledhja e parë, unë personalisht paracita një draft të propozimit, sepse mledhja u, u, u zhvillu për të diskutua për reformën uh, zdjedhore, djithashtu, dhe në draftin që ne paracitëm, por që u miratu edhe nga kolektë të tjirë të, të partner të gjatë, të, të së gjatë të shqiptare, dhe draft që unë e kisha diskutuar dhe, dhe miratuar edhe me, me kryetarin e badhët komtarës të në me cilin kemi një bashkunim të ngush për i disa kohë është ashma, në këtë draft para që qëmë, Shqecime tona në raport me, me, me situatën, me realitetin e, e këti kodi, me defektet e këti kodi, Me kërkesën e përsëritur nga të gjithë partnerët ta nërkomtar për të arritur standarte matë larta, për të zhvilluar përqese të ndeshme transparente, gjithë përfshirëse, ku të gjithë duhet të kenë shansat të barabarta, dhe në këtë draft, naturisht, unë propozovat disa parime bazë, disa, si disa aspekte. Si u përdo, këto parime që propozovat jo? Po pikrish, pra do vim dhe këtu në vazhdim të bisedes e takimit me Zotin Basha, do thotë pika e parë sistemi, në cili për neve paracet problem, ashtu si që paracet problem në tryeze në gjithë partive të ashtu qurëtura të vogla, por këtu në flasë tashmo për uh, tryezen dhe takimin me partinë demokratike, ku naturisht shprejnë prap shqecimin tonë lidhje me uh, sistemin dhe kërë sistem uh, me ditha defektet që sa po i përmenda, uh, ne propozojmë alternativën e një sistemi proporcional uh, në rangë komtar, me listat hapura pa prag, ose minimalisht uh, korektimi e këti sistemi, pra korektimi komtar. Si që thash më parë, nuk ashtë të drejt që qytetarë të vendosin, të votojnë për partijit të cilat nuk kryesojnë një koalicion, dhe këto vota ati shkojnë në favor kryesusit të koalicionit për të marrë një mandat apo ma shumë apo më pak në qarkë. Pra, gjithë kjo padrejsi që ju bëhet qytetarve, që nuk mund të shofin përfasimin e tyre real në institucionet e vendit, për asyje se shumatorja e votave të gjithë këtyne uh, qytetarve favorizon dhe, dhe parcelizohet në qak për të favorizu kërësusin e koalicion, duhet të riparohet kjo padrëci. Kjo padrëci mund të riparohet vetëm me korektim komptar. Me një sistem shumë të thjesht, ku sot për shemë kemi 120 deputet në parlament, po 100 qinë për tyre mund të zdi dhe në qak të dalin nga kjo formule ndarjes në qak, në, në rrasë e nuk ndryshon sistemi nga proporcional e rajonal në proporcional në rranë komptar. Po duke në letë marim shembullin që kjo sistem ngelet kjo që ashtë, Por korektimi komptar mund të ishte aji që do të vendoste që 100 deputet dalin nga qaqet dhe 20 do dalin nga shumatorja e votave të, të se cilës parti në rangë vendi dhe ata do të mund të përfajsojnë elektoratin e tyre dhe, dhe vullnetin e qytetarve që votojnë ndryshe nga ata që, që kryesojnë një, një, një koalicion. Pra, korektimi komptar është një, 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 një uh, kusht po thuj se uh, shumë indjeshëm për të gjitha uh, subjektet që uh, ule në tërjeze dhe me partinë demokratike. Pastaj, uh, naturisht edhe listat e hapura për ne, si që theksova më parë, përbëjnë edhe një, një shqecim real, këto listat e mbyllura përbëjnë për një shqecim real, por ne propozojmë që të, ban, uh, që të sistemi të parashikoj dhe kodit të parashikoj listat e hapura. Për arsye që i theksova më parë, naturisht edhe elektronika dhe numeri, minimalisht numërimi elektronikë. Dhe që është tjera. Në, në këtë tryez me, me Zotin Basha, ne diskutuam këtë shqecim dhe uh, ju mund të keni një gjekë edhe në konferencën e shtypi që, që dha në përfundim të, të tryezës, a i deklaroj që për tej aspekteve të numerimit elektronik, të teknologjisë e tjera, do të thotë kemi diskutua pa. edhe që është e në sistemit, pra partia e demokratike. Këmi shumë pyta, qëfar u diskutua i jashtë asaj që u thonë media, do më thonë? Dë kjo ishte aspekti i parë, më thonë, uh, që nuk ishte pranun dhe më sot nga partia e demokratike dhe që u miratu në këtë tryez, gjam uh, mas uh, dy orë bisedime, debate konstruktive, naturisht, këmbim mendimesh, uh, U, u, u pranu në parim përfshirja edhe të, të, të rishikimit të sistemit, që nuk ishte nuk ishte nishka e repra që dolin nga kjo të rries. Pasta ju diskutu edhe formatimi i një koalicionit të gjatë dhe opozitar, po për të formatuar një, një koalicion të gjatë, jemi akoma në, në fazat e para, të hapat e partë të këti formatimi, naturisht mendojmë se duhet një platforme përbashkët, duhet një platforme përbashkët në cila do të mishërojt nga se cili aktor pjesëmars në një koalicion ose në një, një, një trijes të tjilë, që të mishërojt nga se cili nga prej nesh duhet që se cili prej neshë të ndjeve të vetë vetën të përfasuar në, kët, në këtë platform të përbashkët. Pra, duhet këtë prurje prej se cilit, prej subjekteve përbërstë një koalicionit të tjilë, që të bëhet do të platforma e, e koalicionit në fjalë pastaj taj të mund të përqohat edhe në bazë në strukturat tona, por edhe të zgjithësit, uh, të qytetarës shqiptarë, që të kuptojnë që është një alternativë serioze dhe e përbashkët e, uh, të gjithë aktorve të një, të një uh, koalicioni opozitarë. Uh, për të arritë këtu, sigurisht që duhen vendosur edhe mekanizmat e funksionimit dhe të organizimit të një të një koalicionit të tjilë. Pra, jemi, jemi, jemi akoma në hapat e parë, jemi akoma në hapat e parë, të formatimit dhe po bisedojmë në të të platformë. Faktikisht, eksperienza ka tërguar që nuk ka padur historit mira mes partive më të mëdha dhe partive të vogla. Qëfar do bënë ju për të shmangur kësa herë? Unë besoj se... Uh, jo gjithmoni kam bajtu përëmtime. Jo, nuk është puna, vetëm që e mos majtë së përëmtime. Për hisë vërtetës do të pranojmë që vitin e kaluar, pa varsisë se këshim në shkruen një marveshje të më, për një koalicion, Partia Demokratike nuk e uh, pati të vështirë uh, zbatimin e kapitullit të parë që, uh, që kishtë të bëjë me, uh, me, uh, marvesh, me, me pikat e marveshjes që lidhëshin me aspektet parazdjedhore. Uh, naturisht ne nuk e pranuam këtë, këtë fakt edhe m -m majtëm qëndrimet që i dini edhe ju bashkë me balin këntarë. Uh, besoj se uh, Nga kjo eksperiencë, edhe partia demokratikë ose partitë të tjera që e, konsiderohen si më të mëdha për asyë të, të votave që e akoma amarin për shkak të sistemit, për shkak të sistemit, duhet të, du të atheksojmë, do të dhe, dhe kanë kuptu, e kanë kuptu se aksioni të tjene nuk do të ketë e, rezultatin e, e priqëm dhe rezultatin e duhur, aqëm tepër në kushtit aktuale. Të aksioni opozitar nuk mund të jetë një aksion i një subjekti, Pra, për të, për, të, për të konsideruar aksionin opozitor në bastë, një platforme të përbashkët duhet miratuar mekanizmat e funksionimit dhe të organizimit, që nuk, nuk, nuk kanë të bojnë me një marveshje uh, të një koalicioni për të paracit në zgjede dhe për të ndarë pushtet. Nuk mendoj se ashtë një, uh, nuk ashtë ndeshme dhe e mëranshme ideja e një marveshje për të ndarë pushtet për të darë për shtetë, do të thëtë duket si kur uh, nuk pa, parsor nuk ashtë qytetari, parsor nuk janë uh, vlerat, nuk ashtë vendi, nuk ashtë shteti, nuk ashtë përmenimin tim parsor janë qytetarë dhe shteti. Dhe në një në rast se ne bim dhe akort, edhe konsiderojmë, si që konsiderojmë gjithë do qytetar shqiptar, se kjo qeverisje i ka shkaktuar tashmët te përdo me jetës qytetarit, por edhe vendit tonë dhe duhet në rrëshu. Na se ndajmë kështë qëtësim me gjithë qytetarët, duhet të paracisim një platformë serioze. Kjo platformë është mund tjetë platforma e së ardhmes, mund tjetë një, një, një dokument bazë bitë të cilin do të, do të zhvillohet edhe, edhe fushata, por edhe para fushatës të zhvillohet gjithë transmitimi të kërë elektorati shqiptarë dhe të qytetarë shqiptarë, të shqecimeve reale të politikanëve dhe të, të klasës politike të opozitës. Ndarjen e këty në shqecime dhe projektet, idet për të riparuar gjitha dëme që i ka shkaktuar që qeveri dhe për të hapë një kapitull 3 në drejtimin e vendit tonë. Për të një mund të arjet një platformë platforme tilë, por duhet të organizimi i kësaj, funksionimi i një koalicionit të mundshumë, flasë gjithmonë në kushtet para elektorale, dje, para zgjedhore. Jemi në kushtet, zgjedhet mund të zhvillohen në vitin e arshëm, mund të zhvillohen edhe më parë, por marim rastin që, të një normaliteti edhe të zhvillohen në 2017. Por jemi në kushtet para elektorale. Pra, duhet, unë mendoj se duhet du, një platforë. Duhet që ndruar sërish të takimi partive të vogla që është zhvilluar. është edhu ideje dhe krimit një polit tret, nësa kam informacion është qakulluar si ideje. Sa e mundur është këtë gjemë? Për hisë vërtetës du të pranojmë se edhe sot. Që këto partit që kryemi të një atydo, të kryem një polë të retë. vërtetës du të pranojmë se edhe sot. Në, në, në trujezën e 25 partive të ashtu qytura të vogla, pra, u artikulu kjo. Më nënë, për shqesimi kryesor, rrët trujezës së partive të vogla që ndronë të këtë fakti se sistemi zjedhor duhet të ndryshojë, dhe kodi zjedhor në duhet të ndryshojë, për deri uh, edhe parlamenti nga gretë një komision të posaqëm për reformën zjedhore, për ne kemi shqecimin konkret të kë, uh, sistemi, të korektimi komtarë. Dhe naturisht në aksionin e kësaj të, të ryeze, është uh, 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 artikulu edhe uh, uh, besoj se do të diskutohet seriosisht, do të mërët në konsiderat seriosisht edhe kjo alternativ. Pa se mund të uh, ka subjekte të gjata dhe të majta rreth kësaj uh, të rjeze, e tha e theksove edhe njëherë. Shteti ka ka rëndësi, vlerat ka rëndësi, demokracia është në rëzik, për sa shkelet vëndetit qytetarve të cilët votojnë për partinë e legalitet dhe kjo vote e favorizon partinë që kërësën koalicionin që të marrë një deputet më shumë, ndërko që legaliteti se merë, për kjo një deformimi votës qytetarit, ta një shkelje e të drejtës së votës lirë, është një shkelje e parimeve bazë të demokratisë, për dhe i sa nuk ka konkurencë në ideve dhe Dhe, dhe, dhe personave, projekteve. është edhe kjo një shkelje e parimeve bazë të demokracisë, për deri vendosin 2-3 veta për kush do të tjenë parimeve, dhe kjo është shqetsuse. Pra, në rrasë se nuk merën parasysh nga klasa politike cila sundon vendin tonë që 25 vjetë, në rrasë se nuk merën parasysh këto shqetsime, edhe ne besoj se do të shikojmë me, me shumë racionalitet dhe me pragmatizm edhe hapat e tjerë që du të hedhim për të shpëtuar uh, shtetin nga akaparimi i institucioneve në durët e, e, e disa uh, individve dhe nëse subjekteve. Kur thone hapat tjera, me ndojt edhe një loj shkëputin nga partitin më ratika? Nuk e thoshtë, ne jemi në... Nuk fatikish me Zotin Ali keni qeni në shumë kritik ndaj Zotit Basha. Në momente... Si po si drejton Zotin Basha? Në momente të caktuar asikurisht, unë në theksova vetë, ju thash që vitin e kaluar, për shemëll, kur kapitulli i pari i marveqës tonë që kështë të bëjmë me, me aspektet para uh, zdjedhore u, u shkel, naturisht që nësë mund të rinim uh, gojnë byllur, uh, do të ishte e pandeshme, uh, që ne të pranojmë uh, një... Nj, një shkelje të parimeve që ishin diskutu, negociu dhe në nshkru, me vullnet të lirë dhe të, të, të pranojmë gojmë byllur. Jo, ja, unë të pak të nuk e kam këtë edukat dhe nuk e kam këtë mentalitet. Pra, mendoj se kritika është pozitive. Duhet të kemi guzimin, duhet të kemi guzimin të shprejhim ato shqecime që ndjem për hirë dhe për të mirën e së përbashkët. Dhe besoj se edhe partia demokratike ka reflektu dhe ma dje nuk është nuk, nuk nuk më, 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 para, nuk më paracet asë një lojë shqecimi apo problem fakti që mund të ketë kritika të ndërsilta. Nuk më paracet asë problem, besoj se do të ishte edhe pozitive për ndërgjesimin e përbashkët të roli dhe të aksionit tonë. Uh, vitin e kaluar, duhet të pranojmë që ishte një humbje e thellë e zgjedeve vendore. Besoj se gjdo kush ka reflektu për arsye dhe shkache të kësaj humbje dhe nuk duhet të përsërisim këto gabime ato kush, që kanë... Kush ishte shkaku më majtore, zëve të Po, shkache sh. kanë qenë të ndryshme, sigurisht, por edhe një nga shkache... Se që lidhët dhe me pjesën e kritika e vetuve? Po, naturisht, po, naturisht që nuk do bajmë analizën e, e, e arsyjeve se se cili subjekti ka e ka nëzirë konkluzionin e vetë dhe ka bërë analizën e brendshme, besoj të pak të ne kemi bërë, dhe kemi nëzirë konkluzionet tona, besoj se edhe partia demokratika, po sytë që kanë bërë të gjitha partit, analizën ati në rezultateve dhe besoj se kishtë një sër arsysh e, që shpjegonin humbjen e thellë në zdjetët vendore, por edhe një një prej arsyjeve që unë mendoj se ishte thërpsore dhe të cilën ne kemi nënvizuar disa herë, është edhe mungesa e një aksioni të përbashkët ishte edhe mungesa e kësaj platformës së përbashkës, ishte mungesa e, e mekanizmave të organizimit dhe të funksionimit të, të koalicionit. Pa, këto aspekte shkaktojnë edhe dame, sepse nuk mund të përqohet në bazë, nuk mund të, të kuptoj edhe elektorati aksionin opozita pavarsisht, se sigurisht edhe fjalori përdoru ose, ose programet, ishin në, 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 në diskordans totale në mjetë të zgjedeve vendore dhe zgjedeve të përgjithshme, për menimin tim. Përshno që janë disa arsye që shpjegojnë uh, këtë rënje. Por, ideja është që besoj uh, dhe të pak të nëshenja parë që unë kam kuptuar gjatë mujve të funit është që uh, e kan, e kan, uh, janë ndërgjesuar për gabimet e bërë dhe besoj se nuk do të përsritëm. Të pak unë shpresoj, gjithsesi, Ne jemi në, në, në fazën e analizët dhe të kuptët të, të ndjekjes nga afer të të gjitha zhvillimeve politike, natërysht me partner të tjirë dhe sigurisht që marim pjesë edhe në tryeza ku kemë pundan shqecime të përbashta. Kjo tryeza e partive të ashtu të vogla, është një tryez e partive që ndajnë shqecime të njajta, si djata, si majta, ndajnë shqecime të, të njajta në raport me kodin zjedhorë. Pra, kjo në rrasë nuk meret parasysh, në rrasë nuk konsiderohet nga tre subjektet të PD, PS, LSI, në rrasë nuk konsiderohen 510.000 izdjithës, 510.000 votus që kanë kështësim, sepse ne përfajsojmë këto votus, në rrasë nuk konsiderohen kjo do t'ishtë një, një tëmer dhe sigurisht që do t'ishtë një sinjal i qartë për ne që duhet të ndërmarim hapat të tjirë. Hapat të tjirë të cilët, si që artikullu sot në të rezë, edhe për pse jo të një të një, një, një poli tjetër, të një unioni për shpëtimin e demokracisë, për shemëll, ose për shtetin. Të Sa i mundër është realizohet kjo të vizionë? Ja. Njemi ashtë shumë heret për të biseduar, se... Ashtë rrë, vëlletim për të, për një të një diskutuar një një. për këta. Ja, nuk mes, do të ashofim në, në javë dhe mujtë në vazhdim. Por të pak unë mendoj se eksiston sot në dërgjësimi Nësi lufta do jetë kushtë dhe do të drejtoj këtë union? Gjithësësi, gjithësësi Gjit si do të egzistoj, përse janë gja, që mund të te i kalohen për në rase në rase e egziston vullneti për të bërë diqka pozitive për qytetarët. Në rase e egziston vullneti, pastaj se cili mund të uh, mund të mare përgjësit e veta, Jo, nuk ashtë shtelë, un për shembull nuk e kam e kam të vështirë të ulem me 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 në një trujez me parti të të, të majtë ose të ekstremit të majtë. Por për hir të një për të, të një padrejtësie që ky kod shkakton për hir të të të, të një interesi të përbashkët jo tonin. Un pranoj të ulem sepse duhet, padricia, duhet të riparohet padrejtësia. Duhet të respektohet parimet bazë të demokracisë duhet respektu vullnetit qytetarve. Nuk mund të pranojmë tjetërsimin e vullnetit qytetarve. Mjaft, mas 25 vitesh të, të manipulimeve dhe të mashtrimeve që janë bënë qytetarve, gjë janë në, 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 në emrin e bukur të demokracisë, por kjo kjo, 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 kjo emrë, kjo parim ka fshe shumë gjërat të pahishme dhe një prej gjërave të pahishme që, që ka fshe është manipulimi i votës qytetarëve, deformimi i vullnetit qytetarëve, tjetërsimi i, i i votës dhe natyrisht edhe këto nuk po i them unë. E kanë thënë të gjitha raportet e, e partnerëve ta, ndërkombëtar të cilët monitorojnë zgjedhjet. Ato kanë vënë theksin tek madje edhe tek tek korrupsioni zgjedhor. Po këto janë janë shqetësime serioze jo për një subjekt të veçantë janë shqecime serioze për qytetarë dhe janë shqecime për vendin tonë, sepse këto shqecime përpasoj, përpasoj, krijojnë shumë problemet të tjera, si që janë në kriminalizimi i disa institucionëve, korupcionin, kriminalizimin e jo vetëm të institucionëve, për të jetë të shqecimisë, trafikisë, dhe tjera, dhe tjera, tjera, që shkaktojnë edhe një vënesë Në, në, në të gjitha përqeset demokratike të venditon, po si do mos në një nga, nga, nga uh, vullnetet kërësore të venditon për antarësim në bashkimin e Europian, revonesat e reformave të rëndësishme në vinë për shkak të këtyn problemeve që bazën e kanë tek sistemi. Unë besoj se duhet të ndërgjesohen dhe duhet të shprehin vullnetin e tyre edhe partit të ashtu qujturat të mëdha, për një ndryshim rënjësor dhe për një për një orientim të ri për jetën e qytetarve mjaftë mas 25 vitësh. Edhe diktatura komuniste mas 25 vitësh e kuptuan se kishte ardhur fundi. Edhe këta duhet ta kuptojnë. Mas 25 vitësh se ka ardhur fundi i mashtrimit, ka ardhur fundi i deformimit, ka ardhur fundi i i tjetërsimit të vullnetit qytetarëve. Duhet të jenë të lirë shqiptarë të votojnë për kanë të duon, për projektin, për qeverin, për institucionit si, që dëshrajnë. Si pra zjetë dhe ashme parlamentarës dhe gjana? Unë besoj se në kushtet aktuale uh, me këtë qeveri, që unë e kam quit uh, një rëzik komtar. Uh, realisht, besoj se si qdo qytetar tjetë, kuptoj se uh, jeta ekonomike është përkesua të mersisht kushtet e jetesës janë bërë katastrofike për shumicën e qytetarë. Nuk flasë për ata të cilët frekuentojnë blokun vazhdimisht aty në mes të tiranës, por kur të dalish nga tirana, kuptën se ose nga qendra e tiranës, kuptën se në qëfar kushtë jetojnë sot qytetarë shqiptarë. Dhe kjo është e të mershme. Arsyet e egzodit masiv vitin e kaluar dhe të egzodit në vazhdim edhe këtë, këtë vit, në thët, burojnë nga, nga kështë qeverisja, nga kushtet e papranushme dhe të, të cilat kushtet nuk mund t'i bajnë mëllë qytetarën dhe detyrojnë të marin rrugët e mërgimit uh, ose të ullin kokën dhe të, dhe, dhe, dhe të jetojnë në kushtet mirushme. Ashtë e papranushme. Unë daj shqecimin e qytetarëve që vuajnë për shkak të kësaj qeverije dhe besoj se shumin e qytetarëve e kanë kuptua se duhet të ndryshohet, duhet të midhan fund një herë për gjithmonë mënyrës së qeverisjes uh, si që bëjnë socialistët. Por, sigurisht që socialistët uh, bazojnë gjithë votën e tyre, më e tyre tek të këtë varfrit. Ato pra ndaj gëzohën atë shumë kur shtohet numërit varfrëve. I duen ka shumë sa që duen të gjaushtoj numërin Gjo për në arsivit tjetër, vështë dëshirojnë, mendojnë se do të gëzojnë më shumë elektorat. Ja, në janë është e parimore, të që ndajnë të majten dhe djathën, por ideja është në venin tonë, qytetarë shqiptarë, sot pavarësisht se në 2013, disa për i tyri mund të kënë qenë të pak nachur, mund të kënë uh, pas, mund të jenë mashtruar nga programi elektoral, uh, i gjoja rilindjes, dhe të kenë votua majtës. Unë besoj se ata janë të partë të cilët janë dëshpruar. Ata janë të partë të cilët konsiderohen sot si më katarë, por nuk është vonë për të ndryshu, nuk është vonë për të riparu gabimet e bëra në të kaluar në si do mos gjatë tre viteve të fundit të qeverisës, nuk është vonë. Duhet, dhe unë besoj, se në 2017, qytetarë shqiptarë do të ndërgjeson, se nga kanë ngele edhe... Ju po flisi e, për 2017, natushp. e preashtoni variantin e zjedhët për akoshme? Unë gjithmonë flasë në kushtet një normaliteti. Flasë në kushtet një normaliteti, mund të kisha thonë në vend të 2017 në zjedhët të arshme parlamentare, por do të ishte një loj fjallësh. Unë flasë në kushtet e për normalitetit. Pra, në, në. në 2017 në ose në zjedhët të arshme parlamentare, kur do që të ndodhin ato, shumica e qytetarve shqiptarë do të bështesin forcat e gjata. Por, Gjithmonë duhet të jemi të kujdeshëm që të garantojmë një proces të ndershëm, që të garantojmë lirin realet të qytetarve për të votuar, jo të manipulohet kjo liri, jo të përdhunohet kjo e drejt, duhet, jo të, jo të korruptohet kjo vullnet i tyre për të votuar në mënyrë të lirë, jo të manipulohet edhe procesi i numrimit dhe i certifikimit të votave. Pra nda insistojmë që reforma e kodit zdjedhor është të jetë sa ma serioze dhe të, dhe të marim miratimin sigurisht edhe të partnerve të tjirë të, që janë përbërst në Komisionin Parlamentar për një ndryshim të sistemit për garantimin e, për, e, e votimit elektronik ose minimalisht të numrimit elektronik e parimet e tjera të cilat i diskutuam më parë. Me po kuptoj, nuk do kemi në një levizje shumë, të karimin majtës, të partijës levizje legalitetit. Ka, në partijë e levizje legalitetit është një partijë përcaktuar ideologjikisht. Ne jemi, dë, në bazat tona ideologjike dihen publikisht. Nuk është diçka ere. Uh, jemi një parti pa, antikomunistë. është diçka që, jo, që ndohë. Jemi një parti... Kemi pas levizje, dhe me thonë... Jemi një parti... Jo. Një partijë, pa prashikushme. Jemi një parti antikomunistë, jemi një parti komtariste, edhe jemi një parti e gjatë, e cila bazohet mbi uh, qështjen mbi pronën, mbi elektoratin tradicional të ishtë përndjekurve dhe të ishtë persekutuarve politikë, që bazohet të ekonomia e tregur, po ju do të thoni po, po të gjithë e kanë. Jo. Dryshën është të stimulosh politika ose të ndërtosh politika për stimulimin e ekonomisë tregut dhe të, të lirisë veprimit të qytetarve të ndërmarzve të biznesit vogële të madhë, dhe ndryshë është të sajosh politika si që bëjnë të tjirtë, si që kanë bërë në vazhdim për të sakatuar uh, biznesin dhe jetën e, e biznesit, për të kryu monopole. jo. Ne jemi, e, e kemi të qartë edhe në programin tonë, por edhe sigurisht, sigurisht, ja e aspekte tjera, ne e kemi një partijë edhe që synojmë ndryshimin e sistemit. Uh, që, që uh, e kemi thelbësor në, pro, në, në, në programin ton dhe në, edhe që është në mretnis për, nga të cilat e bazë nuk heqim dorë, pra këto parime na përcaktojnë në spektin politik dhe kur njëherë partia e vizie legalitetit dhe atë vitëve të këti tranzisionit pa fund uh, nuk ka bërë gabime në aksionin e saj politik edhe në qofë se uh, dhëtë i bashë nuk i banë përmëtimet e vetëm? Unë ju theksova edhe më parë, ne do jemi shumë racional dhe pragmatistë. Shumë racional dhe pragmatistë në kushtet aktuale, në rrasë të tjertë kanë qenë dheri më sotë racional dhe pragmatistë, ma gje, për arshka këtë këti racionaliteti dhe pragmatizmi, mund të kënë shkele dhe marveshe që kanë në shkruro vetë, ne do dim të jemi racional dhe pragmatistë do të kuptojmë se në kushtet e këti sistemi, aktual, në kushtet e këti sistemi, edhe koalicionet nuk janë koalicione reale, janë koalicione teknike. Pra ndaj ne insistojmë, dhe insistova unë personalisht, edhe në takimin e ditës hanë me Zotin Basha, insistova personalisht, për dakorsimin tonë në një platform të përbashkët, që pikrisht mos tjetë vetëm një koalicion teknik, sepse kodi aktual nuk ju mundëson partive, jo parlamentare një regjistrim automatik në zgjedhje, dhe detyrohen partit jo parlamentare të marrin pjesë në një koalicion, por për arsuje teknike këto parti marrin pjesë. Ne du, unë mendoj se në kushtet aktuale të rëzik shmëris lartë që para qëtë kjo qeveri për të ardhme në qytetarve dhe të vendit tonë, duhe që opozita, pra ne kemi shprej këtë vundnet. Unë po e përsrizt edhe në edhe sonë të me ju, këtë vullnet, ngellit në dorët e tjerve, pastaj në rrasë e ata nuk e kanë këtë vullnet, në rrasë e ata të gjapin provën që nuk e kanë të njëtin uh, synim, ne do të dim të marim vendimet tona me përgjëshmërin matë lartë politike. Nuk do të, nuk do të pranojmë uh, symbyllur uh, të, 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 të rikëthejmë edhe njëherë në homneren në të cilën ka ra opozita aktuale në 2013-ën. Kërë është sigur. Dhe gjerëm, falendrojë që të kishtë asot me nësionin kërështë. Këna si e ime falendrojë ju. Të ndërruar të rishikues, kjo është kënvështrim në Adrianet Televizion. Ishëm me kuretarën e partijës Televizje e Legalitetit, Zotin Suleman Gjana. Unë lëtë takim sërish në emisionin e atëshëm, bashkë, natë në mjerë.